Një ferm në bullarit të Cërrikut u vendos në karantin. Shkaku bë bruceloza e cila ka prekur jo vetëm bagëtit, por edhe tre barin. Bam azgjësimin e mbetjeve të ndryshme si që ishin placenta apo në i fetus i dështuar duke e groposur atë. Njëkosisht morëm gjak në të gjithë atë tufë prej edhe 120 kërë për t'i dërguar në i suf. Dhe njëkosisht të bashkunojmë që të marim gjak edhe nga vetë shërbjusit, punojësit që janë në fermë. Në të njëjtën kohë, në këtë fshat është bllokuar shitja e qumshtit si dhe djathi. Nuk dihet se si ka depërtuar bruceloza në këtë fermë, por dyshohet se ato mund ta kenë sjell barin që më parë kanë punuar në Greqi. Shfaqja e këtyre vatrave, base janë minimale, por vjen o nga personeli i shërbimit që ka shërbyer jashtë vendit, siç është rasti konkret për shembull që ka qenë në Greqi, ose edhe nga futja e ndonjë mashkulli që ndërzen tufën, inseminon tufën, në mënyrë të pakontrolluar. Elbasani ka qenë i njohur për praninë e sëmundjeve të brucelozës dhe tuberkulozit, që kanë karakter zoonozik, pra që kalojnë nga kafsha tek njeriu. Megjithatë, me masat e mëdha, vatrat e tyre janë minimizuar.